Mirëdita të gjithëve. I nderuar kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje, kryeministër i Republikës së Kosovës, zoti Albin Kurti, e nderuar ushtruese e detyrës së presidentes, kryetare e GVV, zonja Albulena Haxhiu, të nderuar nënkryetar të Lëvizjes, i nderuar sekretar, të nderuar kryetar të komunave, kryetar të qendrave tona, ministra, deputetë, të nderuar delegatë, aktiviste, aktivistë, të gjithë ju të pranishëm, të nderuara media, të dashur qytetarë, mirë se po e gjejmë njëri-tjetrin në mbledhjen e 63 të Këshillit të Përgjithshëm të Lëvizjes Vetëvendosje. Ashtu sikurse jeni njoftuar kur keni pranuar ftesën me email, kësaj mbledhje i propozohet rendi i ditës, duke filluar nga miratimi i rendit të ditës së kësaj mbledhje, pastaj caktimi i dy procesmbajtësve, miratimi i procesverbalit nga mbledhja e 62 e Këshillit të Përgjithshëm, prezantimi dhe zgjedhja e kandidatit të Lëvizjes Vetëvendosje për kryeministër të Republikës së Kosovës, fjala e kryetarit të Lëvizjes, njëherazi kryeministrit të Republikës së Kosovës, zotit Albin Kurti, autorizimi i Kryesisë Qendrore nga Këshilli i Përgjithshëm për finalizimin e kandidaturave për deputet për zgjedhjet parlamentare të 7 qershorit, diskutim mbi situatën politike dhe të ndryshme. Meqenëse jam njoftuar se kemi kuorumin e mjaftueshëm për të vazhduar me mbledhje, ju ftoj që fillimisht të deklarohemi me ngritje dore kush jemi për rendin e ditës të propozuar për këtë mbledhje. Ju faleminderit, shumica këtu jemi për. A është dikush kundër? A ka ndonjë abstenim? Atëherë konstatoj se me votat e të gjithë delegatëve miratohet rendi i ditës për këtë mbledhje dhe vazhdoj me pikën e dytë, caktimin e dy procesmbajtësve. Propozoj aktivistët Brunilda Gjura dhe Zgjim Tahir Sylaj që të jenë procesmbajtës të kësaj mbledhje. Ju lutem deklaroheni me ngritje dore kush është për? Faleminderit. A është dikush kundër? A ka ndonjë abstenim? Atëherë konstatoj se me votat e të gjithë pranishmëve miratohen që aktivistët Brunilda dhe Zgjimi të jenë procesmbajtës. Ndërkohë ju ftoj që të kalojmë në pikën e tretë, gjithsesi në miratimin e procesverbalit nga mbledhja e 62 përpara se ta hedh në votim, nëse dikush ka ndonjë plotësim apo rekomandim në lidhje me procesverbalin të cilin e keni pranuar në email. Nuk shoh që ka të lajmëruar për fjalë. Atëherë ju ftoj që ta votojmë edhe të miratojmë edhe procesverbalin nga mbledhja e kaluar. Kush është për? Faleminderit. A është dikush kundër? A ka ndonjë abstenim? Atëherë konstatoj që është miratuar procesverbali i mbledhjes së 62 dhe ndërkohë më lejoni që të kaloj te pika e 4, ftoj ushtruesen e detyrës së presidentes, kryetaren e GVV-s, zonjën Albulena Haxhiu, që të prezantoj kandidatin e Lëvizjes Vetëvendosje për kryeministër të Republikës së Kosovës. Të nderuar anëtarë të Këshillit të Përgjithshëm të Lëvizjes Vetëvendosje, i nderuar kryetar i Lëvizjes Vetëvendosje dhe kryeministër i Republikës së Kosovës, Albin Kurti, e nderuara E nderuara kryesuese e Këshillit, zonja Arbërie Nagavci, i nderuar sekretar organizativ, zoti Alim Rama, të nderuar nënkryetar të Lëvizjes Vetëvendosje, zëvendës kryeministra, ministra të kabinetit qeveritar, të dashur aktivistë të Lëvizjes, media që po e përcjellni mbledhjen e Këshillit të Përgjithshëm të Lëvizjes Vetëvendosje. Në zgjedhjet e 28 dhjetorit të vitit 2025, qytetarët votuan me 51.1% për Lëvizjen Vetëvendosje. Mandati dhe vullneti i qytetarëve ishin të qartë, por ajo që pasoi tregoi edhe një herë se kush është i gatshëm të marrë përgjegjësi për qeverisjen dhe kush vazhdon ta mbajë vendin peng të kalkulimeve politike. Pak ditë më parë, për shkak të moszgjedhjes së presidentit, u shpërnda një Kuvend plotësisht legjitim, i dalë nga zgjedhjet ku qytetarët e Kosovës folën qartë, drejt dhe bindshëm. Vullneti i tyre ishte i padiskutueshëm. Mandati ishte i qartë, legjitimiteti ishte i plotë. Dhe, për një kohë shumë të shkurtër u votuan shumë marrëveshje të rëndësishme ndërkombëtare e shumë ligje që do të ndikojnë drejtpërdrejt në jetën e qytetarëve të Republikës së Kosovës. Por, edhe kësaj radhe, në vend të respektimit të verdiktit qytetar, u prodhuan kriza artificiale dhe bllokada politike që e çuan vendin drejt zgjedhjeve të reja. Fatkeqësisht, kjo nuk është diçka e panjohur për qytetarët tanë. Të njëjtën qasje e kemi parë edhe vitin e kaluar, për më shumë se 10 muaj me radhë pengesa, vonesa, bojkot i organizuar dhe shmangie nga përgjegjësitë kushtetuese. Ky bojkot pra nuk ishte i rastësishëm, as për herë të parë. Ishte një strategji presioni politik për ta futur vendin në një cikël të pafund zgjedhjesh, me shpresën se pasiguria dhe krizat e vazhdueshme do ta dobësonin vullnetin qytetar. Në vend që institucionet të funksiononin normalisht dhe të respektohej vullneti i qytetarëve, u zgjodh rruga e bojkotit dhe bllokadës institucionale. Nuk kishte asnjë arsye që Kosova të shkonte përsëri në zgjedhje, sepse institucionet ishin legjitime, Kuvendi ishte funksional dhe shumica ishte e qartë dhe e vendosur. Por, kur nuk arrijnë ta fitojnë besimin e qytetarëve me votë, disa fatkeqësisht përpiqen ta sfidojnë atë përmes krizave artificiale. Ne hymë në këtë proces zgjedhor pasi që bëmë çdo përpjekje për t'i dhënë vendit një president me mandat të plotë pesëvjeçar. Vepruam me përgjegjësi, me seriozitet dhe me vullnet për bashkëpunim. Prandaj, edhe pse kjo nuk është ajo çfarë kemi dëshiruar, sepse para nesh kemi shumë punë, shumë reforma dhe shumë projekte që presin të realizohen, sot jemi këtu me të njëjtin përkushtim ndaj Republikës tonë dhe ndaj qytetarëve të kësaj Republike. Më lejoni pra t'ju uroj një proces zgjedhor të qetë, demokratik dhe dinjitoz, ashtu siç e meriton Republika e Kosovës. Të dashur aktivistë, Jam e nderuar që të propozoj zyrtarisht Albin Kurtin si kandidat për kryeministër të Republikës së Kosovës për zgjedhjet parlamentare të 7 qershorit 2026. E propozoj sepse e njoh nga afër, e duke e njohur nga afër e them me bindje të plotë se ai nuk e ka kuptuar kurrë pushtetin as si rehati e as si privilegj. Për të pushteti ka qenë gjithmonë përgjegjësi ndaj qytetarëve, ndaj Republikës dhe ndaj brezave që e kanë dashur Kosovën të lirë, të drejtë, por edhe të barabartë. E propozoj jo vetëm për punën e madhe që ka bërë ndër vite në shërbim të qytetarëve të Republikës së Kosovës, por edhe në shërbim të vendit tonë, por edhe për njeriun që ka qenë gjithmonë. Për Albin Kurtin shteti matet aty ku prek jetën e qytetarit, te drejtësia që nuk shitet, te puna që paguhet ndershëm, te shkolla që hap rrugë, te siguria që mbron dhe te dinjiteti që nuk varet nga lidhjet, mbiemri apo nga partia. Përtej qeverisjes më të suksesshme që ka njohur Republika, Albin Kurti përfaqëson një ide politike të rrallë. Me të shteti nuk është strehë për të fortët, as plaçkë për të pasurit e as tavolinë pazari për të vjetrit. Albin Kurti pra është i përkorë në jetën e tij, i rreptë në parime dhe i pashantazhueshëm në politikë. Ka fisnikërinë e njeriut që nuk e harron prej nga vjen, stoicizmin e atij që nuk thyhet prej presionit dhe kthjelltësinë e udhëheqësit që e di kah duhet të shkojë vendi. Rruga e Albin Kurtit ta kujton maratonomakun e Nolit, njeriun e udhës së gjatë që nuk ndalet para lodhjes, sepse lajmi i fitores nuk mbahet për vete, por i çohet popullit. Kjo e bën të qartë pse nuk i trembet debatit, nuk e blen heshtjen me rehati dhe nuk e ndal hapin në moçalin ku të tjerët do donin ta mbanin Kosovën. Ai e di se përparimi nuk lind në amulli, përparimi lind nga lëvizja dhe mbahet me qëndresë. Të dashur aktivistë, Albin Kurti hyri në politikë me një ide të thjeshtë, dinjitetin e popullit të vet, të drejtën e tij për të vendosur për fatin dhe të ardhmen e vet, për vetëvendosje. Dhe për këtë ide ai pagoi çmim real. Për shkak të bindjeve e aktivizmit politik u përball me burgim, me përndjekje, arrestime dhe beteja të ashpra politike në çdo etapë të jetës së tij publike. Shumë njerëz do të ishin tërhequr, por ai nuk u dorëzua asnjëherë. Pra, njeriu Pra njeriu që dikur fliste në protesta e në demonstrata është i njëjti që sot merr vendime shumë të rëndësishme në Qeverinë e Republikës së Kosovës me qëndrueshmëri dhe i pathyeshëm. Nga angazhimi studentor e deri te udhëheqja e qeverisë, ai ka treguar të njëjtën vendosmëri dhe të njëjtin përkushtim ndaj interesit publik. Dhe pikërisht kjo krijoi lidhjen e tij me qytetarët, veçanërisht me ata që për shumë vite kishin humbur besimin se politika mund të sjellë ndershmëri, përgjegjësi dhe ndryshim real. Prandaj, të dashur aktivistë, me bindje të plotë politike, me respekt për rrugën tonë të përbashkët dhe me besim në vullnetin e qytetarëve, propozoj që kandidati ynë për kryeministër të Republikës së Kosovës të jetë Albin Kurti. Sepse me Albin Kurtin, pakënaqësia qytetare u bë organizim, organizimi u bë qeverisje, qeverisja u bë dëshmi se shteti mund të punojë në dobi të qytetarit, pra Albin Kurti u bë kryeministër nga mbështetja e madhe qytetare dhe aty e ka borxhin e vetëm politik. Për dallim prej të tjerëve, Albin Kurti ka borxh vetëm qytetarëve të Republikës së Kosovës dhe këtë borxh ai e shlyen me punë, me përkushtim dhe me përgjegjësi të përditshme, siç ka bërë deri më sot. Andaj 7 qershori është mundësia për ta konfirmuar Albin Kurtin si kryeministër të Republikës së Kosovës. Dhe 7 qershori është përgjigja e Kosovës ndaj atyre që zgjodhën bojkotin në vend të shtetit. Faleminderit shumë dhe na priftë e mbara. Faleminderit shumë e dashur Albulena, e nderuar ushtruese e detyrës së presidentes zonjës zonja Haxhiu. Atëherë edhe unë kam nderin e veçantë që t'ju ftoj që bashkarisht të votojmë për aktivistin, shokun, kryeministrin Albin Kurti për kandidat për kryeministër të Republikës së Kosovës për arsye që u thanë dhe shumë të tjera që i dim të gjithë ne bashke edhe qytetarët që vazhdimisht na kanë dhënë mbështetjen kaq të madhe. Kush është për që Albin Kurti të jetë kandidati jonë për kryeministër? Faleminderit shumë, më thojnë që edhe pse votat këtu janë për për arsye procedurale, të pyes a ka ndonjë abstenim ose a është dikush kundër? Më njoftojnë që edhe votat e delegatëve tonë nga qendrat tona në mërgatë janë unanimisht për. Atëherë urime e na priftë e mbara të gjithëve.